kemi Julian Shehu, ekipit Laçit, një mesfushori I cili ka bërë mirë në këtë kampionat, do të luajë me Teutën. Laçi ka shanset e veta, Teuta ka shanset të luajë në Laç, natyrisht pret dhe ekipin e Apolonisë pa pretendime javën e fundit. E pyesim mesfushorin I cili ka bërë diferencën si vjet në kampionatin shqiptar. Julian, më dëgjon? Po, përshëndetje. Po, tani ju dëgjoj, ju dëgjoj. Ishe brenda grupit që kërcente në festën e Laçit për Europën? Po, kjo festa në fakt nuk ishte vetëm për Europën, ishte dhe për ditëlindjen e Lushkes, ishin domethënë dy gëzime, kështu që na shijoi padyshim që na shijoi shumë edhe ajo fitoria dhe Po, pikrish bën gjiron sot, bën rjetin e komunitetit sportiv dhe jo vetëm. Gëzim, dy gëzime në I ditë, apo jo? Po. Ishte ditë fantastike, ju fituat me Tiranën, një ndeshje shumë të rëndësishme. Mbeteni këtu, apo ndërroni? Po, për desa jemi vetëm dy pikë largë nga kreu, pse mos ndërrojmë? Kupto, do luajmë gjitha ato shanset tona për shkuar sa më lartë, gjithsesi, si që kanë deklaruar edhe njerëz tjerë të klubit që objektivi kryesor ose objektivi minimal ishte që t'luanim për Europën. Qartë, megjithatë Laçi u ngrit moralisht në një moment shumë të vështirë. Ekipi duke sikur nuk po funksiononte, na bueze eroi, lojtari I kampionatit të vjetëshëm, golshënuesi më I mirë u largua, dukeshin gjërat shumë gri për Laçin, por në fakt arrini fitore të madhe brenda në zemër të kryeqytetit, apo jo? Po ishte, sigurisht ishte një periudhë jo shumë e mirë për ne, më parë patëm një moment shumë të mirë, fituam diku mos gaboj 8 ndeshje radhazi, nuk kishim humbje, pas këti momenti patëm një ngërç, si çdo ekip kampionat që ka ato luatjet dhe ato ngërçet e veta, sigurisht që edhe mungesat bënin atë të vetën, por që rëndësishme ishte që u rikthyem në momentin e durë dhe të reguam dhe një ato vlerë që kemi si ekip. Julian, ke në një objektiv personal, sepse duhet të pyes dhe Daiun I cili do bëhet gati për një vlerësim me notat e ti pikante, që I mban shënim dhe vendos mikroskopin gjatë gjithë kampionatit për lojtarët, pra analisti jo në hynë përparim Daiu, para se të mendosh një lëvizje të fundit, që mendimi ke Julian për kampionatit tjetër, da ju, si e ke parë performancën e Julianit? E di që është e vështirë, kur I ke për balë, me jatë, e di që I e realisht në ato që thua, dhe I shikon me kujdes të gjithë lojtarët e superiores. Performansa Julianit është në sinkron me performancën e Laçit si ekip. Nuk ka më mirë, domthonë, që kanë marë deri tani maksimumin, një ekip që I ka dhënë tonin kampionatit, një ekip që deri në momentet që flasim është pretendent serios për fitimin e titullit kampion, por ajo që ka siguruar dhe objektivi primar që ka qenë është përfaqësimin Kupat e Evropës. Domthonë, janë të dy përfaqësime si Julianit dhe të ekip si ekip Laçi është për një bravo fantastike e fare. Me gjatë ka bërë mirë, mesfusha e Laçit ka qenë një mesfush e cila ka qenë produktive përsa I përket ecurisë këti kampionati, në një objektiv personal, në I lëvizje, në I kontratë re? Po, shpresojmë që të kemi ndo një lëvizje, nuk e di me këtë punë po merën menagerët. Nga jashtë apo nga brënda? Sigurisht që është e madhe për të provuar vete në I kampionat tjetër, në I kampionat më të mirë. Këtu afën Kroaci, në Kroaci apo ku? Ja, nuk e di. Jo, kjo e qeshura jote, sigur I ra pikës Kroaci, se keni dhe besnik prengën ati, është gati. Unë nuk di asë gjë. Po si nuk di, asë njerë, nuk gjeta I lojtar që të di diçka. Si nuk dini, do më thënë, ne I dim, ju si dini. Nuk e di nga I merë një vesh ju të them drejten, mu nuk më shkomunikua asë gjë akoma. Okej, do ishte pozitive që të kalojë në kampionat tjetër, naturisht, dhe me simfoninë e ekipit të Laçit, klubit fitoj, ju vetë keni një performansë më të mirë në kampionate dhe të rriteni cilësisht që nesër pas nesër të shërbeni ekipit kombëtar. Të falenderoj, Julian Shehu, që ishe me ne në këtë intervistë
në Sport Magazin. Da ju, kush e fiton kampionatin në këtë moment? Tani makinën llogaritëse që kishte te dora e disponon Partizani, sepse Partizani i ka të gjitha mundësitë të bëjë llogarit për medal kampion. Por ky kampionat na mësoi që kush feston para kohë gabon. Jo, domthonë ka qenë një mësim gjithmonë që festa duhet të ishte pas rënjes Birbilit. Dhe Partizani e ka atë stofin për mos me fluturuar kot. Por luan me Vllaznin e dinë rëndësinë dhe luan në Ballës. Janë 6 pikë shumë të vështira. Unë mendoj që kampionati është shumë i vështirë. Asnjëgjë nuk ka të sigurt për asnjë ekip. Unë po marr makinën llogaritës dhe po them Partizani nëse fiton me Vllaznin është pallet kampion, sepse Ballshi shkon për ballet direkte me Kastriotin dhe tjetë një përballje shumë e vështirë për Ballshin. Okej, ne do ta shikojmë në emisionet e tjera. Të falenderoj zoti Përparim Daiu që ishit me ne, ish futbollisti i Partizanit dhe ekipit kombëtar. Ne do të jemi sërish herën tjetër, deri atëherë ju të kaloni shumë bukur.